Și janë nga familjet tradicionale të Elbasanit. Kina dhe Shqipë. Edhe Kina, po ashtu. Unë kam thonë vajzën të këto shytë. Jemi të lirë. Kurse me ju ne, tre motrat, neci me dy motrat e veta, ajo zonja që është aty, dhe kjo është zonja ime, kemi qenë po gadec para 30 ca vjet të kemi rëngu gjollë, bashkë. Po, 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 po. Ha? U bënë 20 vjet? Po, po. 20 vjet. Ka qenë Ida e vogër, ka qenë e vogër, dhe i dhikë të zemra, mua maske, ka gocë me zemra. E dhe ta doktor, ta ishim do ma gocë, a ma vizitoj që gocë, nuk ka gjatë, se po rritë të të dhe javet. Ka me daru, ka qenë e vogër, janë vizitoj nga jo të vërisha. Hajde Ida, da kërë ka të qatë të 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 vajza ime, në gjdo mbledhje, në gjdo takim, kërë keni me ti kërë njarë, vajza ime është rritur tani, po ka qenë e pranishme. Ida, doktor, është nëse ke kreka i saj, që ka që ka pas dhe tani, edhe bashkimi është i vlaj i kreka. E kemi kërë. Jemi shumë të nërur që jemi sot. Ju falenderojmë shumë nga zemra për këtë mikpritje. Dhe për të gjithë mbështetjen që familja juaj e nderuar i ka dhënë për jetë Partisë Demokratike. Përpjekjeve të saj, mbështetjen që i jepni sot Luciano Borxhit, i cili nderon të gjithëve ne, me vetit, me moralin, me zotësin e ti. Unë e di që ju po bëni gjithë shka për fitore dhe ti, dhe janë shumë optimist se ky mundimi juaj, kjo përpjekje juaj, zbashku me përpjekjen e Lucianos dhe gjithë demokratëve të Elbasanit, do të kurorëzohet me fitore me datën 14 maj. Në rronë natyra, në rronë shoqëria, në rronë pushteti. Këto janë ato lajmë, kjo fest është e lajmëtare e këtyre ndryshimeve të mëdha. Falenderoj. Ju që jesh një djalë i shkëlqyeshëm, shumë pedagog, i më të lëshëm, një shpirt madh, një zemër të madhe që se ka asnjë. Unë e njoh që të ri. Po ne jemi tonë të ma e dhja dhim, vlerat të gjitha e dhim vlerat, po do punojmë shumë që t'jarrisim më shumë vlerat. Ne do bëjmë pa mëllëmen. E dhëmë ka shumë për në tjerë. A, ne kemi të gjyrën nga ju. Kemi. Shumë. Ja. Jo, personale që u përdojnë për atë kontribut që ka dhënë kësë zotësi. Mirë së gjithë. Edhe këta që përdojnë një sotë. Ashtë piston të e ka bërë qënë i vetë. Skipë një. Pa tjetër. Do të aprovojnë. Do të aprovojnë. Do të aprovojnë. Do të aprovojnë. Një gjithë. Aprovojnë një gjithë. Shka në bojnë. Jo, Kështë të sa i rallet me nushime të mba për një të tjetër të tjetër. Da, do, do, kërë, të shpanë të mba. Da, do, do, kërë, të shpanë të mba. Gëzua. Zor.
kena këtu i mirë, s'ka pa kam. E në kjo është e bërë, vetë shumë. Elbasani është i vogël me Vira. Jo, jo është. Elbasani është i vogël se kemi lidhje të çuditshme. Dhe median median është kushtimi me motrën time, gocën e kam pas studentë. Bashkimin e kam pas në basketbol, dhe student. Edhe student. Mirelën e kam pas në basketbol. Apo jo? Se kështu janë lidhje. Normal, Ildën e kam kushurinë në time, kushurinë e kam pas në parkjero. E kemi bashkëpunuar. Të ndërësori në të shtapë. Gjelit të një, e ka përshku. Uftimi që, në libre për... El Basanin, a e përshku. Në mirë se çdo qytet tjetër. Nga gjitha qytetët, në Shqipëri, a i në kryën zjarë El Basanin. I ka shëpit të gjitha. El Basanin, e përshkruën në qytetin e 420 qesmëve. E 100 sarare, 600 sarare, 4.000 shtëpi. Me i kërë e përshkruën një qytet shumë të zhvilluar, të bukur dhe mbaret shumë në përshkrinë e ti. Përshkruën, spitalën, alo, Porto, spitala, jo më fanë spitala. Po të këllas? Jo. Namazjarë? Jo, namazjarë. Prit, ka porti dhe vetë. Porti i Sarit është në Kavaj, në gjithu në Shkumbinit. Spitala? Jo, spitala. Jo. Vilë Bashkova? Vilë Bashkova. Vilë Bashkova. Vilë Bashkova, është porti i Elbasanit. Po, se përshë një ndërë? Shko, Zursi, ka patu një specifik. E ka specifik në ti e përshkur një dërë shkuplarë. Zvoglove, dhe zvoglove tjerë në 800 banorë, dhe pas të zvoglove. Nëse, Vilë Bashkova, a i portu të punaj për një dalet shumë, më shumë se shdo qytet dalet në Elbasan. Në Gjirokastër bjen një kufë, po në shumë në Elbasan. Në Bashkova ka kalafu shore. Po. E shpjese më në signal. E përshkrumë, por a i thot që Vilë Bashkova, qyteti thot kishte portin e vetë për Elbasan. Për ti të reguat të rëndësi që kishte. Këj qytet thot kishte portin e vetë. Edhe e përshkurën bukur edhe jetër, shëtitje, gjera, është shumë interesantë përshkurën jetër. Dhe të përshkurën që apo të esmanë, dhe? Po. E ka shumë të rëmë. Vërte në kemë mare, por kanë. E të mare të gjitha, po të jetë në mërë. E vishë është kjo vetë, është në kumë të jetë në bërë vetë. Jam gjitha që i bëjë vetë. Në mare jatër për dhjetë. Falënderit shumë.
Ma bëjnë një mu këtu, me zonë një rishe. Po, pa tjetër. Kjo më ka vizitu qurë, më ishte i vjeqë atere. Hikë një qërabe, ta tja djegit djeli kamë. Po, ka tjetër. Po, gjo. Isha partijë. A pro. Po, ka tjetër. Me probleme. Me probleme sepse... Fukia blerë se shumë. Në Pograd e cisha partijë. Vetëm turizëm dhe rohë. Dhe situatë ekonomike jo e mërë. Kudo. Doktor, pas 22 viteve, është njëra parë që në Elbasan nuk ka panajë. Ju kene arë gjithdo vit, ka pas panajë, është asin biznes nuk prajton të... Panajë biznes. Panajë biznesi. Vetëm largimi i 1/3 së shqiptarve në këto vite... Ja e kam tu, ja ku shumë. Largimi i 1/3 do të 1/3 me pak konsumë. O da ja se. 1/3 me pak konsumë. Edhe i pice i të lagët, të? Jo e kam tu. As pak s'po biznes. Po. Po që ka fojë në mundë? Po. Ka përqarë. Kam kene vogër që shkojë në tijë. Duhet bishë prapë, thujë. Për që a folës, edhe unë ty dhe të fanërën shumë. Ne kemi qenë në Saram një viti doktor me shoqën e kemi. Atje ishte e shoqja, ajo bini nga Gjirokastra, e shoqja ati Kazaku. Babameto ishte ashtë. Babameto bi, Kazaku nga i shoqja, ishte dhe i shoqja. Po, ajo kishte punu në ministri me Lulin. Po, atere Lulin ishte kryetar partije, dhe kjo thoshte gzim më beso. Aji është i pabesë. Aji do të shkatëroj pëdërë. Aji ka misionit i kaj do të shkatëroj pëdërë. Unë të shi, në ato teorit që kanë pasu, ishte këtëra partije, o ti i thoja unë, e shanë Lulin se jemi keshe e Josefinës, jemi keshe doktorit, i thoja kësaj. O e më besohë, unë se e rrujën zyrë dhe, o e gjeje me kam, mi të volinë, o e gjeje në gjumë. Kështë e kjo, sot e... 6 vjetë, 7 vjetë. Jo, jo, ma shumë me kemë. Ma shumë, gjë kemi qenë sara. Ishte, kërta partijë. E kujtojmë gjithmonë, nuk që jatë të gjumë. Gjithmonë, fjallë të asaj i kujtojmë. Ishte një zbitë në sajë. Ajna, tani... Ishte një zhvillim i jashtë zakonshëm. Unë vazhdoja dhe e mdoja dhe shikasë. Unë falë. Ishte një zhvillim i jashtë zakonshëm dhe... Por zhvillimi me i mafë ishte se ajë përfaqëson të një gjenerat të re. Një gjenerat e cila duhet të mbil të shpres në mbarë Shqipëri. Dhe... E vërteta është që kur këta po e mbështesin, këta diplomatët, një politikan i majtë, u thotë, kundërshtari imi i flakë, u thotë që me këte mbështetje që ju po bëni, po bërë një gabimin më të randë për Shqipëri. Sepse aji pati gjithë që kanë dorë dhe nuk meritoj asgjë. Dhe ju doni të mbani që të diskreditoni në nësi gjeneratë. Aji ishte majtas. Ishte paka shumë gjeneratë e ti. Dhe aji, u thotë me të drejtë, u thot, ju thot, me këte që po bërë, po i bërë një Shqipëris një dëmë shumë të mafë. Sepse po baltosni në përmjeti të një gjithë gjeneratë në vej.
Edhe kjo që një vërtet e pamur, se askush nuk priste që ai të tregonte cilësi të tilla politike, morale, askeri si ka përku. Në 30 vite, por i pa kur far karakteri, se njeri i vjene, kur i vjene keqa, e përbalon, Antoine. Kurse ai çdo lloj në shtrimi, ai ra viktime ati aferë me Nik Muzinin, si i troj parët, si troj parët, ku i mori parat, ku si mori parat, por njeriu e bën transparencën, sepse e kupton që mbi, ka një jetë për para, ka një jetë për para dhe qartëson gjithë shka dhe nuk e merë me vetë në shtimë, si që merë ai, nuk e dëmtuar, pa funësisht, sa të mumët, për një loj kapërcimi në njërën më skandaloze. Natyrisht ai ka gjetë ramen, i cili nuk ka asnjë lloj, nuk jep asnjë parim, asnjë normë, asnjë se të marrësh peng opozitën. Është krimi më i madh që mund bësh në demokraci. Se demokraci pa opozitë nuk ka. Demokracia është opozita, demokracia është pluralizëm. Nuk ka formë tjetër, asnjë formë tjetër nuk ekziston jashtë pluralizmit. Dhe pluralizm real, se ka dy lloj pluralizmi, ka pluralizm falso, e ka patur për 40 vjet Polonia ka pas partinë komuniste dhe partinë fshatare. Partia edhe thoshte jemi pluralist, thoshte, Gomulka. Jemi thoshte shtet për pluralizm. Partia fshatare ishte si me qenë një seksion i partisë komuniste, po. Titoja, Titoja Çarbonte, i fuste në parlament të gjitha levat e partisë. Dhe thoshte, ja, është pluralist, është parlamenti. Frontin, Rinin, Gruën, të gjitha i fuste si subjekte. Ramizalia në fund e bëri këtë. E bëri këtë për formë për ta servirë si punë pluralizmi. Mirë po këto, do kalojë, sigurisht, do të marrë përgjigjen e merituar. Na dëmtoj shumë kjo largim. Ajo kemi juve ne, nuk ashtu, më të fort jemi të sot. Po, më të fort jemi, shumë vërtet ajo, shumë vërtet. Edhe ju, në çdo dalje na ngrini moralin, jemi të fort, thonë. Më të fort, por e keqja, ku më është, më thonë? E fat tragjika është se të humbish në 8 vjetë, një të tretën e kombit, nuk ka më të rëndë. E humbër është, emigracioni, po i... I ku e po. Dhe, kjo një të tretë, për bërë bazën e tërheqjes, të spaku dhe një të tretës tjetër. Po? Të spaku dhe një të tretës tjetër. Po, është gjithë rinja. Po, se, po që se nuk ndryshojmë kësa herë, ne nuk di se ku do të dalë. Do ndryshojmë? Po, sigurisht do ndryshojmë, jam shumë i sigur që do ndryshojmë. Dhe do ndryshojmë, nuk ka. Dhe ky, Edi Rama e ndjenë këte, e ndjenë shumë keq këte. Dhe të gjitha këto, ai parashikon humbjen, parashikon disfatën dhe përpiqet të kapet me çdo formë. Po, largimi i 1 milion shqiptarëve në 8 vjetë është gjë që s'ka morë kur. Në asnjë pushtim është shumë gjithnjë e konsideroja diktaturën pushtim të brendshëm, kështu e quaja në veten time, derisa ajo kishte. Sot përsëri është pushtimi i brendshëm, kuptimin që pasuritë publike, pasurit kombëtare, nuk shtrohen. Në asgjë për qytetarët. Plaçkitën, vilën, shpërdorohen, bëhen, por qytetarët nuk përfitojnë prej tyre. Dhe këta largohen. Na edhe duhet shumë fishojnë forcat që këte fushave të firmosim. Fitore në fjernë në poqit. Se ne nuk i duhet nga të ljutë që të fitoj. Se fitoj se zë zë zë. Kemi shumë vetim, kemi shumë shumë.
duke qenë familje kosovare, duke pas dhe privilegjin e madh që jam afër jush, me gjithë se disa rast kemi taku, por e kisha parashikuar këtë që ta thoje, do të them. Duke qenë nga Juniku, si familje nga prindrit, kurse për fat mirë nënëve kanë Berish, dhe ju vetëm nga këto njerëz do ju mund ta dini, jemi të familjes Demali Pozhari. Ju. Nga luftëtarët, po nëna ime. Edhe ne kemi pasur lidhje me të, edhe lidhje edhe të afërta. Unë po kaloj në aspektin kombëtar. Është fat i madh që ju falenderoj që bashkut kombi për rrugën e kombit. I vetëm një njerëz si ju mund ta bënte atë, sepse dim shumë mirë politikën e Edi Ramës dhe deputetëve të tij, që thonë që rruga që nuk shkon, që nuk i duhet as drejtë, kupton? Por unë për shkak që me mamanet dy prindë dhe një vllaj kanë mbarosur, nisëm nga këtu, shkoj për 3 orë në Gjakov. Dhe vetëm një njerëz si ju mund ta bënte atë. Mos flas falënderimin që njerëzit nuk kuptojnë dot që në këto 10 vite ekonomia shqiptare, turizmi shqiptar ka shpëtuar më së miri Berisha. Sepse do unë që shkoja në Kosovë në rrugën e kon në rrugën e vjetër që afmarri 2 herë shkoja në vit. Kur tani shkoj për 3 orë që jam për këtu, edhe është falënderim nga zemra në familja Krenk. Tani unë të falënderoj ty dhe të themi gjë, çdo shqiptar duhet ta di që ajo rrugë i sjell Shqipërisë çdo vit 300-400 milion euro tardë, çdo vit. Me vërshimin e kosovarve të cilët në dallim nga ne, në dallim të qartë nga ne, kanë tradit weekendit. Ne nuk e kemi pas shumë tradit weekendit. Kurse këta po, edhe sot ata, shkojnë në bank dhe marrin 300 euro për të kalu weekendit. E kanë atë kredin, po, Luciano, Titoja, mori 104 miliard dolar borxhe kredia dhe i dynte me kredi çdo gjë. Ata merri kredi i pagur i shkonte në sistem. Sistemi kredive të tyre funksiononte për çdo gjë, përfshi weekendin. Ai, kështu që ata kanë në Kosovë kanë shumë traditë që të largohen në weekend, shkojnë diku. Dhe tani vinë masivisht në Shqipëri, vinë në Tiranë, vinë në Durrës, vinë në Shqipëri. Pra, nuk është vetëm fluksi i verës, arjet e verës, jo, ata vinë gjithë vitin. Është, por po ecin shumë mirë, janë absolutisht shumë më mirë se ne. Qartësisht. Në 15 vite, arritëm nga parakalojnë me rroga, nga parakalojnë me pensione. Kanë rëndë dhe siguri dhe ligjë shumë më të mirë. Në të gjithë tregusit që u bëhet vlerësimi i tregusve, për shembull, ky tregusi i fundit që ishte për funksionimin e shtetit e ligjit, e shtetit ligjor, ata ishin 50 vende më para se ne. Ne renditëshim poshtë Vietnamit, nën Vietnamin, ata renditëshin 50 vende mbi ne. Janë pohecin dhe kjo ecje është shumë pozitive, por kjo ecje e ka dhe një problem që pro-Jugoslav që kanë ngele aty e përdori dhe si një argument që për dy kombe, që kanë shumë anti-shqiptare kjo teza, më tërse këte tezën e shqiptarve dhe shqiptarë ata albancin e kanë përdori gjithnia ata në prapër. Dhe kjo, por, në tërsi ata po e si shumë mirë, shumë mirë, me një
në një sens. Ju për Kosovën po flisnim, unë ja qovoj foto që ju me këto tre zonjët Kosovës. E, kam i mesat jo. Në qëllimit e kryeministri. Qëllimit e kryeministri. Me fjalë, jo me vepra, jo me fjalë, po me vepra, janë si të mështesë qytetarë. 100 euro pensionistë. Për rritë e shtimëve, 100 euro studenti. Shumë social. 400 euro hektarit gruri. Dhe i fjallë, biznesi. Po, biznesi. Qeveria kështu funksionon. Edhe më lirë janë gjithë janë atë dhe. Edhe më lirë janë gjithë janë atë. Qeveria kështu funksionon. Kjo është një qeveri që vetë për qytetarë të mendon. Këta kanë kriju një rjetë. So, këto kohë, po vjedhin në mënyrë të dëmshme në tendera sepse ka shpërndar parë bashkive. Dhe ata po bëjnë tendera krejtësisht abuzive. Të gjitha do të lamurë të kushe. Po. Të gjitha pagare. Me gjitha dhe i kanë edhe këto javë se pushtetit tyre do filloj prendimin e plot në 14 dhe... Shama, dhe të ndoja. Në 14 dhe... Në më kërë në gjafë të punë, për sotë së dishëm, nësi dojë dhe... U falëndoroj dhe njerë me shumë për zemërsi, për këtë pritje kaq... Mami, që se gjallë kërë... Misore, kaq bujare dhe... Ju uroj dhe njëherë zhur, ju të gjithë dhe miqve të uaj, të gjithë që të atë për pasarë. Minimar, të uaj, minimar, Gzime e Fitore. Gzime dhe Fitore. Gzime. Amin. Fitore. Gzime. Fitore. Unë do t'ju përcjellë. Ja, bëjni një me foto me. Ja, po.